Ky është momenti kur ura e vetme që lidh Rusinë me territorin e pushtuar në 2014 në Krimen shpërthen në flak. Nga momenti i shpërthimit asnjë palë nuk ka marrë përgjegjësinë mbi supe, ndërsa Ukraina ka refuzuar çdo aludim që ka gisht. Por për presidentin e Rusisë Vladimir Putin është shumë i qartë se pas shpërthimit qëndrojnë shërbimet speciale të Ukrainës. Putin ka shkuar edhe më tej, duke cilësuar atë një akt terrorist që synon të shkatërrojë infrastrukturën civile. Komentet e presidentit rus u bën gjatë një takimi me kreun e komitetit hetues të Rusisë, Aleksandr Bastrykin, i cili po prezantonte disa gjetje mbi shpërthimin dhe zjarrin e së shtunës në Ur. Shpërthimi në Urën mbi ngushticën e Kërçit, një rrugë kyçe e furnizimit për forcat e Moskës në Ukrainën jugore, solli reagime të gëzuara nga zyrtarët ukrainas, por ata nuk patën pretendime mbi sulmin. Dëmtimi i Urës, i cili kishte qenë një simbol imponues i aneksimit të gadishullit të Krimes nga Rusia, erdhi mes humbjeve të kësaj të fundit në fush betej dhe mund të turbulloj edhe më tej sigurinë e Kremlinit duke përshkallëzuar luftën. Presidenti amerikan Joe Biden madje ka ngritur alarme se rreziku i shpërthimit të një lufte bërthamore është në nivelin më të lartë që nga kriza e raketave kubane në vitet 60. Pas referendumit në rajonet e aneksuara nga Rusia dhe të dënuara nga Organizata e Kombeve të Bashkuara, shanset janë që Rusia të fillojë një tjetër strategji në luftën ndaj Ukrainës, duke i cilësuar agresionet ndaj rajoneve të aneksuara si sulme mbi shtetin e Rusisë dhe që mund të provokojë një përgjigje bërthamore.